Dhe jo vetëm kam një ndryrje të vogël. Dhe besoj se kjo është tani do këtu ka ndryrje të gjithë do mundohet koordinojmë. Vetëm për të shtuar vetëm një fjali. Nuk shkon shumë logjika në fjalë sepse nëse do të referohemi që kryeqyteti jep edhe si thua tendencën se si po shkojnë gjërat, në 2011-ën votat e kryeqytetit si në Këshillin Bashkiak, ashtu edhe për kandidatin ishin maksimale, por 2 vite më pas Partia Demokratike humbi zgjedhjet. Tani 2011 është pak e diskutueshme, po. Për ta sqaruar. Po s'ka rëndsi, po flasim për maksimalizimin e votës. Okej. Tani maksimalizimi i votës. Gjithë bateritë e qeveristat kohën çuan në Tiranë. Po flasim, nuk po marrim analizë pse. Po marrim në analizë trendin. Trendi i rezultateve të 2011-së. Shembulli 2011-s ishte shumë i lartë. Që ka arritur Partia Demokratike në bashkëveprim me LSI. Po. Edhe pas 2 vjetësh, për ta vazhduar pak fjalin. Po. Ky bashkëpunimi me LSI-n sikur ndryshoi pak ka përshtypjen 2 vite më pas sepse vajti u bë majorancë. Po patjetër, iku me majorancë. Jo, ajo që më pëlqen t'rregoj është që esencialisht çfarë do lind ndryshimin politik, o e ndjeni parë i kryeqyteti, për të syë sepse njerëzit janë më të lirë, më të pavarur, më të informuar, aty janë pjesa më informuar e edukuar e shoqërisë, pjesa më e zhvilluar ekonomikisht e shoqërisë. Dhe o reagon politikisht i pari kryeqytetin, që se t'jep sinjale, është shumë i vështirë të kesh pritshmëri për sa i përket qyteteve tjera, të cilat për arsye nga më të ndryshmet, që nga fakti që sektori publik është pothuajse kryesor pikërisht. Është shumë elemente të tjerë. Ky është një ndër mesazhet kryesore, jo vetëm konfirmuese për Partinë Socialiste, por kam përshtypjen është një ndër elementët që duhet lexuar shumë seriozisht nga pikpamja e opozitës, e cila në vetveten do shikojmë pak më mbrapa, për te i gjithë pjesëmarjes, problemeve të brendshme që ka, nuk arrin dot të depërtoj te ky lloj realiteti në Tiranë. Dhe që të ketë një përmbysje, po themi apo revolucioni. Nëse ti do të kesh një sukses, e pretenduar duhet reagoj nga opozita, duhet të reagojë Tirana. Dhe jo vetëm kaq, elementi tjetër që do shtoja analistës që bëri Blendi është edhe që shifra është jashtëzakonisht e fortë për Partinë Socialiste, kur ti ke parasysh që është 10 vjet në qeverisje, me të 10 vjet në qeverisje dhe 2 mandate në bashki, 8 vjet në bashki, janë absolutisht, janë absolutisht elemente që në fakt e lodhin votuesin, nëse ti konsumohesh politikisht në momentin kur je në qeverisje, ndërsa nga pikpamja e opozitës e ke shumë më thjesht që të bësh rolin watchdog të qeverisë, të pushtetit vendor, të kritikosh, edhe pse mbase ti vet nuk ke alternativa. Kështu këto faktor që shumë rëndësishëm. Element, vetëm ajo fjalia që kisha për zotin Olli, zgjedhjet e 2011-s, unë mendoj që prap kanë qenë të njëjtin trend, sepse nuk mendoj që është një shurmiz dërmuese 10 vota që ndajnë Bashkinë e Tiranës. 10 vota janë totalisht të diskutueshme në një sistem zgjedhor, që do me thënë... Jo, lutem, është kthimi i gati 25.000 votave që ishte diferencave 4 vite më parë. Shumë herë më lart se që shikoni ju në një grush vota. Mendoj që çka një unda Tirana me 10 vota që ne nuk e dim se sa u kthyen 25 vota. Sa do të thotë se ka dhe të pa debatuar me mendoj që kjo tabelë këtu do të thonë tregon i jep një mesazh shumë fort opozitës në Shqipëri, pavarësisht se tregojnë PS-n. Duhet kemi parasysh një gjë që kjo që arrin opozita të marrë në Tiranë, ka dhe disa faktorë tjerë që duhen përmendur. Dhe tu do të themi pak deri në 2014, me reformën territoriale, me braktisjen e zgjedhjeve në 2019, me braktisjen e parlamentit, që shkaktoi dhe reformën zgjedhore të njëanshme nga ana e Partisë Socialiste. Pra, në një farë mënyrë, ky konsolidim i Partisë Socialiste, unë nuk e lexoj shumë se ka bërë një mrekulli të madhe në Tiranë, përkundërzi, unë jam shumë kritik se çka kanë bërë ata në Tiranë, por ama kanë arritur të marrin avantazhin. Ky efekti i lëvizjeve politike që pra, kanë bërë. Pra janë një gabime të një pas njësh me që janë bërë nga opozita, e cila e ka lënë terrenin bosh dhe i ka dhënë mundësi Partisë Socialiste të konsolidohet me 1% që ka një mesazh të fundit që do të thoja unë, opozita mund ta arrijë dhe mund ta konkurrojë vetëm nëse del si një front i bashkuar në 2025-ën. Përfshi dhe që të kemi mundësi ta shohim opozitën dhe ti ballafaqojmë të dyja bashk, le të themi si e kanë cila do opozit teritorin e votave.